Fillimisht, deputetja vetëvendosjes Albulina Haxhiu paraqiti rekomandimet pas interpelancës së kryeministit Haradina e mbajtur ditë më parë për ngritjen e pagave të zyrtarëve të lartë. E para është fuqizimi i vendimit numër 0420 i datës 20 dhjetor 2017 për rritjen e pagave të zyrtarëve të lartë. E dyta është procedimi i projekt ligjit për pagat në Kuvendin e Republikës Kosovës. Por këto rekomandime nuk arritën të marrin votat e mjaftueshme, pasi që votuan vetëm LDK-ja dhe vetëvendosje. Kështu që mos merre me standarde dyfishtat, vendoset një standard ta dajmë pushtetin legjislativ për gjyqësorit, me qenë që jam drejtu, drejt gjykatës kushtetuese, propozoj që kjo të hidhet edhe nga rendi ditës të heqet krejt. Ja, shpërishte shefi grupi parlamentar të LDK-s Avdulla Hoti, paralajmëroi pushtetin se pika e radhës debati për 100 ditëshin e qeverisë mund vazhdoj nëse nuk votohen rekomandimet. Madje ai tha se duhet të procedojnë qysh sot me shpërbërje të kuvendit. Deputet nuk po marrin pjesë në votime, kjo të regon që shumica në fakt nuk i ka votat për ndalë asë një vendim. Ne duhet procedojmë qysh sot nga me shpërbërje të kuvendit, sepse nuk ka kuptim të shkohet më tutje, nuk mund të kalojnë pikën tjetër, pa u kry kjo pikë, ju dini që nesër është seansa tjetër, vazhdimi seansës tjetër, ku është një listë gjatë e ligjeve që s'mund të kalohen nga pozita, sepse nuk i ka votat. Nëse vazhdoni me këtë praktikë si shumicë parlamentare, ne nuk do të marrim pjesë nas një votim tjetër. Me që pushteti refuzoi të votojë rekomandimet e opozitës, në shenjë revolte e para që lëshoi sallën ishte LDK-ja. Dhe përderisa këta e kanë dërguar çështjen në gjykatën kushtetuese, po shifet që këto rekomandime janë thjesht për ta bllokuar parlamentin dhe për ta rrëzuar qeverinë. Ama veç mos e harroni një gjë, që nëse hyn kuvendin këtë cikël, që ne tua kthejmë në të njëjtën mënyrë, mos harroni që asnjë ligj s'u ne kaloni. Edhe pa mundësot funksionimi Kuvendit të Republikës Kosovës. Atër nëse pe lypni këtë gjë, pa tjetër, ajo do të ndodhë. Nuk vonoj shumë edhe vetëvendosje, braktisi seancën e Kuvendit. Kryeministri Ramush Haradina i tha se partitë opozitare po bëjnë opozitarizëm të pa argumentuar. Duhet ta kuptojnë partitë politike opozitare që edhe për me bo opozitarizëm ekziston një farë standardi që duhet praktikuar në këtë rast. Rastin konkret, pra, si temat e sotme, ne kemi bo shpjegimet e nevojshme, vete kanë dërgu në gjykatë kushtetuese, edhe është standard ma elementar, për deri sa një landë, është në gjykatën kushtetuese, si rastin konkret, ose një gjykatë saktume, legislativi nuk merë vendime për këtë landë. Kreju ekzekutivit, Haradina e quajti të palogjikshme kërkesën e opozitës për debatë të 100 ditëshit të qeverisë. Imaginari tani lypin debat për 100 ditëshin, ajo mbo të harruaj atem, qka është qëllimi i këti debati. Nuk kërkojnë debat për një tem të meni heshme që ju dhem qytetarëve të venit. Kështu, pozita mbeti e vetme në sal dhe nuk pati kuorum për vazhdim të seancës dhe kryeparlamentari Veseli doli me një kërkes. Do t'i ftoj kryetarët e grupe parlamentare për një konsult, do t'a kemi një pauzë, pastaj e shohim për mundësinë e vazhdimit. Por as pas këtij takimi nuk u arrit konsensus për vazhdim të seancës, e njëjta u shty për nesër.